Bashkia e Tiranës dhe ju e numë në Shqipëri firmosën kartën europiane për barazit e grafit dhe burave në jetën vendore. Me këtë dokument, Bashkia e Kryeqytetit angazhohet që të hartojë dhe të miratojë planin e veprimit për barazi. Gjithashtu, ky institucion angazhohet të bashkëpunojë me qeveritë lokale dhe rajonale në Europë. Duke evidentuar rolin e gruas, kryebashkiaku Erion Veliaj tha se janë bërë hapa përpara për barazin gjinore, pasi 65% e stafit të bashkisë janë femra. Bashkia e Tiranës gjithashtu e para në Republikë, 65% e stafit bashkisë Tiranës janë gra dhe vajza. Kjo është ndoshta edhe një arsye e suksesit të bashkisë Tiranës në këtë një vit e gjysë, edhe të shumë punëve që jo vetëm bëhen shpejt, po dhe me cilësi edhe me kujdes, kanë penalizuar 150 policë bashkie për shkelje të ndryshme apo për abuzime të caktuara. Asnjë prej tyre s'ka qenë grua. Në ditën e gruas, kryebashkiaku dha lajmin e mirë se muajin tjetër nis procedura e kredive të buta. Ne do të fillojmë nga muaji tjetër, do të hapim të gjithë procedurat për kredite buta. Momentalisht Këshilli Bashkiak sapo ka marrë një vendim i cili është zbardhur për rreth 1000 kredi të buta. Besoj që paqja mendore e një gruaje që është në shtëpi vet dhe nuk duhet mendoj tërë kohën kur do zë rënj ajo familje, është e pakrahasueshme me ato para që ne kemi vënë në mënjan për çështjen e kredive të buta. Bashkia e Tiranës i bashkohet edhe zyrtarisht nismës në zbatimin e detyrimeve që lindi nga karta europiane për barazin gjinore, me qëllim arritjen e një jete më të mirë për qytetarët pavarësisht gjinisë.